Diye çıkıştı öz dünyaya, açtı sista peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. El dünya sicnul mu'min ve cennetul kafir. Tha dünyaya öz burg për muslimanin. Dünyaya öz burg për muslimanin ve cennet për jo muslimanin. A cennet për jo muslimanin. Ka mundësi dikush me keç kuptu, me thonë si ka mundësi. Ka shumë musliman që hjekin, ka shumë musliman që vuajn, ka shumë musliman që kan probleme, dhe ka shumë jo musliman që jetën një jetë tjetër, apo edhe kundërta. A dunjaja është burg për muslimanin dhe cennet për jo muslimanin. Kështu i bani pyetje një dietarit madh, i cili quhet Ibn Hajar al-Asqalani rahimullah. Ky dietar i madh i Islamit, i cili ishte gjykatës i khilafetit Islam, që khalifja i muslimanve prezentonte ndërset e tij, kur ai mbante ligjërat, khalifja vinte dhe ulej ligjëratën e këtij dietarit madh. Ky ishte gjykatës i ati vendi. Dhe një ditë prej ditëve doli me kalin e ti dhe njerëz di shkonin për rreth ati këti dietarit madh, ndërsa një jehud e pa ate. Ky jehud i cili ishte fukara i madh, i cili ishte në një shkallë shumë të randë tjetës ti, kur e pa Ibn Hajerin këtë gjendje, me kali, me pasurin, me njerët për edh, në këtë gjendjet lartë, tha kynë këtë shkall, ndërsa unë jo musliman, këtë fukaralëk, do të shkoj, do t'i baj pytje, shkoj të këtë dietar i madhë dhe tha o ti filan, a nuk ka thonë pejgamberi juaj, dunjaja është burg për muslimanin dhe gjennet për jo muslimanin, qëfar burgu për ty t'i krejt mirat, qëfar gjeneti për mua unë e krejt këqijat. A ka thonë kështu pejgamberi juaj? Tha Imam Ibn Hajeri rahimullah, po, kështu ka thonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, dunjaja është burg për muslimanin në krahasim me shpërblimin që ai e pret në ahiret. Ti krejt mirat mi i pas në dunja, në krahasim me gjenetin, ti e në burg. Dhe është gjennet për jo muslimanin në krahasim me dënimin që ai e pret në ahiret. Ku me ditë sa me hjek jo muslimanin dunja në krahasim me gjehenimin, ajo sikur në gjennet në dunja.